Trajnime për rase emergjente. Çfarë është një rast emergjent? Një urgjencë është një situatë që paraqet një rrezik të menjëhershëm për shëndetin, jetën, pronën apo mjedisin tonë. Dërsa disa raste urgjente janë të vetkuptueshme, siç është një katastrofë natyrore që kërcënon shumë jetë. Shumë incidente më të vogla kërkojnë që një vëzhgues ose pala e prekur të vendosen se kualifikohet si emergjente. Në një rast emergjent është e rëndësishme të dimë si të veprojmë dhe si të kërkojmë ndihmë. Si duhet të veprojmë në raste emergjente? Një ndër gjërat kryesore gjatë një rasti është mënyra se si ne reagojmë apo veprojmë. Disa nga rregullat që duhet të ndjekim janë: të mos bëjmë panik. Është e rëndësishme që në raste emergjente të jemi të qetësuar në mënyrë që të dimë se si duhet vepruar. Ndihma e parë, varësisht nga rasti që ka ndodhur, është gjithmonë e domosdoshme. Ti shmangim gjërat e rrezikshme, duke përfshirë zjarret që i shkaktojmë të mbrohemi gjatë fatkeqësive natyrore e të tjerë. Të jemi të informuar rreth numrave emergjent. Numrat emergjent janë të rëndësishëm për faktin që menjëherë duhet telefonuar në rast emergjente. 112 është numri unik emergjent në Kosovë. Është unik për arsye se operatorët e 112 do t'ju drejtuan drejt numrave tjerë emergjent. Pra është shumë i rëndësishëm sepse është numri i përgjithshëm dhe drejtues. 112, kontaktimi këtij numri na drejton tek policia e Kosovës. Linja është e hapur 24/7 dhe në shërbim të qytetarëve të Kosovës. 113, ky numër ju drejton tek shërbimi zjarr fiksave të Kosovës. Nga vet emri, kuptojmë se në rastit të aksidenteve me zjarr, ky është numri që duhet ta kontaktojmë. Shpëtojnë më shumë se një objekt në flok, ata shpëtojnë jetë. 194 është numri i emergjencës së Kosovës. Nëse gjendeni në një situatë emergjente shëndetësore, ky është numri që duhet të kontaktoni. Kur kontaktoni këtë numër, emergjenca e Kosovës do të jetë në dispozicion për të ndihmuar. Personat e autorizuar të emergjencës do t'ju asistojnë duke ju dhënë ndihmën e parë dhe kujdesin mjekësor. Emergjenca mund të ndërhyjë në raste se probleme shëndetësore emergjente, aksidente, reakcione alergjike, djegje dhe humbje të vedijës.